Të paktën 34 migrant nga Afrika nën-Sahariane, mes të cilve edhe fëmijë dhe foshnja, janë raportuar të zhdukur pasi barka në të cilën ndodheshin u fundos pranë brigjeve të Tunizisë. Kjo është barka e 5 migrant që fundoset në 2 ditët e fundit, ku janë konfirmuar në total 7 viktima dhe 67 të zhdukur. Autoritetet tuniziane besojnë se mjeti ishte nisur për në Itali. Roja bregdetare Tunizisë ndërkohë ka raportuar se në 2 ditët e fundit ka ndaluar 56 barka që ishin nisur për në Itali. Më shumë se 3000 migrant janë ndaluar. Tunizia është bërë si pikë nisse për migrantët që duan të shkojnë në Europë. Të dhënat e Kombeve të Bashkuara tregojnë se të paktën 12000 migrant që kanë shkuar në Itali këtë vit janë nisur nga Tunizia, nga 1300 që kjo shifër ishte në të njëjtën periudhë vitin e shkuar. Muajin e shkuar presidenti i Tunizis Kais Saied akuzoi migrantët nga Afrika nën-Saharianë që jetojnë në vendin e tij për shkaktimin e një vale krimesh, ndërsa ai përshkroi ata si kërcënim demografik. Komentet e Saied u kritikuan gjërësisht nga Bashkimi Afrikan dhe u konsideruan si nxitëse të urrëties mbi bazën racore nga grupet e të drejtave të njerëzit. Ndërkohë, duke folur në samitin e udhëheqësve të vendeve të BE-s që u mbajtë të premte në Bruksel, kryeministra e Italisë Giorgia Meloni paralajmëroi se nëse situata politike dhe ekonomike e Tunizisë nuk do të përmirësohej, Europa mund të përballej me një val migracioni.